ten trim admese merguri. Me uit fresnga carada cu. Të nderuar bashkobas, pjesëmarrës të kuvendit të 8 zgjedhor të Fundit Humanitar të Kosovës Lindore për shefin Bojan Smetri në Zvicër. Kam nderin dhe kënaqësinë që sot në emër të kryesisë të këtij fondi dhe në emrin tim personal të ju përshëndes dhe të ju falenderoj për kohën që keni nda për të marrë pjesë në punimet e këtij kuvendi. Për këtë kuvend, kryesia e fondit ka bërë ftesë publike për të gjithë bashkombasit mërgjimtar në Zvicër dhe jashtë saj. Një numër i caktuar i bashkombasve janë ftuar me ftesa personale. Ftesat të veçanta i janë bërë ambasadës të Republikës së Shqipërisë në Zvicër, të cilën e përshëndesim dhe e falenderojmë për njoftimin për pamundësinë për të marrë pjesë në kuvend. Ambasadës të Republikës së Kosovës në Zvicër, të cilën gjithashtu e përshëndesim dhe po ashtu e falenderojmë për njoftimin për pamundësinë për të marrë pjesë në kuvend. Edhe konsulli i Republikës së Kosovës në Zyri, edhe ai është falendëruar dhe e ka arsyetuar mos ardhjen e tij në kuvend. Kemi ftuar shoqatën humanitare Sali Çekaj me Selinë Mendziken të Zvicrës. E përshëndesim. Shoqatën humanitare Medvedja me Selinë Fyli, po ashtu e përshëndesim. Shoqatën Agimi me Selinë Avansh, ka përshëndetje edhe kjo shoqatë. Shoqatën Adheu me Selinë Badragac të kantonit Graubinden. Shoqatën humanitare Lugina e Preshevës me Selinë Gosau të kantonit Sandgare. Kemi ftuar edhe kryesit e xhamive në Zürich, Altendorf, Flums, Vecikon dhe Regensdorf. I përshëndesim edhe këto, edhe pse nuk janë prezente. Përshëndesim degën e fundit në Austri dhe delegacionin e saj në këtë kuvend me kryetar zotri Dur Krasniqi. Përshëndesim këshillat në formim e sipër në Gjermani dhe Belgjikë. Gjithashtu, përshëndetje të fundë dhe kemi edhe radio televizion e Syri Gdu me seri në Solothurn, i cili më dërbaj për cilën e këti kuvendi. Për mbarvajtjen e punimeve të këti kuvendi, është nevojshme të formojmë kryesin e punës. Për kryesin të punës, përveç meje është e nevojshme ti propozori edhe dy antarë tjerë. Ju kisha lutë me propozime, me darë. Pra, ta shkallojmë me zhvillimet e punimit të votë, të fohëve të kryesisë, me pikën e parë të rendit ditës, raporti i punës së kryesisë mes dy kuvendeve, raporti e lexon kryetari aktual, Ahmet Bektashi. Lutem që të rëmet. Të nderuar pjesëmarrës të këtij kuvendi, kuvendit të 3 zgjedhor të Fondit Humanitar të Kosovës Lindore për shefin Bojan Smetri në Zvicër. Ju përshëndes dhe ju uroj mirëseardhje në këtë kuvend, ku duke ju falenderuar për pjesëmarrje dhe kohën që keni ndarë për të përsjellë punimet e këtij kuvendi, në të cilin ne si kryesi që të paraqesim aktivitetet tona të zhvilluara që nga 30 mars 2014 deri më sot. Atëherë, më 30 mars 2014, në kuvendin e 7, po në këtë vend, i dhamë vështirëtje të fuqishme aksioneve të filluara nga kryesia e fondit. Këtë e bëmë, sepse vendimi inë hasin e përkrajit të jashtëzakonshme në vendlinje të të gjithë shtresat e popullatës tonë. Qytetarët tam shumë të nderuar, punëtorë, intelektuarë dhe me titull shkencor, të ri, afaristë, biznesmenë, ku do që ishin, me kënaqësi të veçantë bisedonin për aksionin e fondit, aksionin e ndërtimit të 100 shtëpive. Posaçërisht kishim kërkyer motën të ndërtojmë, të shpëtojmë, të parandalojmë. Kjo mbështetje e sinqertë, tezë e sinqertë e masës popullore në vendlinjen tonë të pazarrëzueshme, për kryesinë e fondit ishte infuzion plotësues për aktivitete edhe më të shtuara në këtë drejtim, se dhe vërtetimi i vullosëm në me vullën më të shtrejtë për vendimin e marrë për ndërtimin e 100 shtëpive në Kosovën Lindore.
Vulën e karakterit kombëtar të këtë aksioni dhe kryetar i kryesisë së shtatë të fondit Zotri Xhelal Mehmeti, ende pa bërë analizën e kuvendit me në kryetarin Ahmet Bektashën dhe sekretarin Adani Merin, hidhen në aksion për takime me personalitetet të formateve të ndryshme për qarime e vendimet të marra në kuvendit me kërkuar që ato njëkosisht dhe materisht në mbështetet. Kështu që në pjismën e ditë të muajt për 2014, këta të tre me ndërmjetësimin e studentit Preshevar në Tiranë, Aziz Aziri, realizojnë një seri takimesh me personalitetet të jetës politike, shkencore, publicistike dhe biznesmen në Tiranë. Takime u realizuar me Bajram Ibra, kryetar i Konferencës së Paqes për Shqipëri, Arben Mare, ish Ministri Financave në Qeverinë e Shqipërisë, Shkërqe Ministri Financave në Qeverinë e Republikës së Shqipërisë, Koço Danaj, Bartës i Bizës për Shqipëri Natyrale, Suleiman Abazi, General, Bamir Topi, ish President i Republikës së Shqipërisë, Elion Veljet, Ministri Punës, aktualisht kryetar i Bashkisë së Tiranës, Mirela Kumbaro, Ministre e Kulturës, Lisen Bashkurti, Akademia Diplomatike e Shqipërisë, njëherë qytetar nderi i Preshevës. Kadri Morina, biznesmen, pronar i Hotel Piazza në Tiranë, etjerë. Të gjithë këto takime u shfrytëzuan për njoftimin më përsafrim me fondin, programit dhe promovimin vendimet për aksionin e ndërtimit të liqe shtëpive në Kosovën lindore. Gjithje në promovim të aksionit të ndërtojmë, të shpëtojmë, të parandalojmë. Dhe ndërtimin e liqe shtëpive në këtë kohë, gjysë ma e dytë e muajt për 2014, kryetari zhvillon takime me shoqatën e grave nënat në Preshevë dhe kryetaren e saj zonjën Afete Abdullahu. Kryetarin e bashkisë islame në Zbetes Agjipin në Bojanos e Bezat Ardion votuasin e revistës Jehona, Sevrejt Hysenin, si dhe jep intervjis në TV Aldi në Preshevë. Vizita u bën edhe në fabrikën e birës në Pejë dhe punëtorin e përponimit të metaleve, fisnike në Suhare. Një takim u zhvilluar me përraqësuesit e shoqatës humanitare Medvedja në Zvicër. Në këtë kohë përfaqësuesit e Federatës Universale të Paqes për Shqipëri kishin ardhur në Preshevë. Këtë të entuziazmuar me aksionin e fondit për ndërtimin e 100 shtëpive, familjeve pa kul mbi kokë, kryetari Xhelal Mehmeti, në kryetarin Ahmet Bektashin dhe sekretarin Adnan Imerin, në një mbledhje solemne në Preshevë në pranim të udhëheqësve lokal të komunave tona dhe qytetarëve të tjerë, propozojnë për ambasador të paqes. Lënë të cepit se tashma duke i falenderuar kushteve atmosferike të mira, kishte filluar ndërtimin mbi 30 shtëpive. Rëndësi të veçantë në këtë kohë ka vizita ish presidentit të Republikës Shqipërisë, zotëri Alfred Mursiu, që i bëri Preshevës. Në këtë rast, ai u shoqërua me përfaqësuesit e fondit, vizitoi edhe shtëpi që ishin në ndërtimin e SIP-ut. Fondi ka regjistruar deklaratën e tij për mediat elektronike kur thotë: ndihma në ushqim, semin, vaj, oriz, mund të zgjasin jo më shumë se një muaj. Por, të ndërtojnë të kujtë shpi, do të thotë të jazgjesh problemin për bi 50 dite. Si dhe ajo, një thanje, një fjarë shumë e madhe, mos më haroni me vete. Këto dy deklerata, shprejeve, kërkes dhe ishë presidentit Mojsiu, plotësisht përputhen me qëllimet programore, statutare të fondit, edhe pse ai këto kur nuk i ka lexuar. Në mbledhjen e parë të kryesisë së shtatë të mbajtur në 15/5/2014 në Bazel, përveç analizës së kuvendit të fundit, që u vlerësua i suksesshëm, vjen ditë për garancia pas atit të parë themelues. U morën vendime që të kontraktohet me Bashkombas në Mynhen të Gjermanisë për themelimin e një këshilli.
dhe arme me 18.5.2014 të mba të rjesë të rrgullakët në Tiranë me 31 maj, si dhe të vizitohet komunitetit Shqipa në Shqipa, konkretisht në New York, me rrëthim. Por në bledhën e parë, Durk Krasniqi bashkombas në një nga Mithelja me punë të përkohshme lënë në lindës të Austrijës aktivist i dëshmuar për çështje kontare, fond dhe tekën e fondit në Austrijës gjithet në kryetari kryesisë së fondit. Tash e të qërë, kryesia e fondit funksionar me dy në kryetarë, Ahmet Bektash nga Bojanovci dhe Durk Krasniqi nga Mithelja. Vlerë dhe sose dhe faktës dhe 60% të vlerës të shtëpive të filluara për ndërthim i janë dorëzuar punë krysëve. Më 18.5.2014, në Gjamin Shqiptare në Minhen, organizohet të bimi i dytë me rralë, që për qëllëm kështë e formimin e një këshillit të fondit, apo dege të modelit si në lindës të Austrisë. Me që bashkëpasit tanë në Minhen, kishin kontribuar për fondin, pas galambramis në RTK, pritje që këtu pak është si të formohet këshilli, kështu edhe ndodhi. Këshilli u formohet besim Selmani Udhëhec deri në mbajtjen e zgjedhjeve të rregullta. Më 31 maj 2014, në Tiranë, kryesia e fondit organizon të rires të rëmbullakët me motër ta shpëtojnë Kosovën ndodhi. Për këtë të rires janë ftuar personalitetet e jetës politike dhe publike nga Shqipëria, Kosova dhe Kosova Lindore. Kjo të rjesë qëllim kryesor kishte sensibilizimin e çështjes së Shqiptarve të Kosovës Lindore, për problemet që pojmëndoj dhe tjeqen e mënimës të zvoglimit dhe zgjidjes së tyre. Fondin nga ana vetë të rgoj kërkesën dhe porosin se me ndërtimin e shtëpive të pas tregeve, njenë jadeton me halët e tyre dhe bën për pjekin për eliminimin e tyre. Këtë e kërkon edhe nga të gjithë shqiptarët, kudo që janë, e që janë në tjendit, të bëjnë pa të nëtuar vetën e tyre. Këtë kërkes dhe porosim të fondit, nga kretjen dhe shqiptarëve në Tiranë, opinionit shqiptarë, edhe në përsafën, i avant të ditë RTK-ja, për mes korespondentit të sajtë të regullë në Tiranë, zotëri Aslan Bajramit. Kur po atë mbrëmje, si lajnë i parë në televizionin, i kipet rjeza e fondit, edhe pse partit politike në Kosovë, në atë po zhvillonin fushat zgjedhore dhe shpenzonin shumë maramense për hapsirë të televizion. Dhe televizionin shqiptar që pashtu që në fillim të lajve kryesore para qëtë të rjesën e fondit. Kjo të rjes e mërë dhe një razit të veçanë, me që në të prezentoj dhe shtetasi Amerikan, David Hosafu, teolog dhe përthyjës i veprës rëthimi i Shkodrës, nga gjuhë shqipe në atë angleze. Zotri Hosafu premtoj se shqecimet e paracitra në këtë trijes do t'ja përcel edhe Joseph Diogardit dhe me të cilë është shok i ngosht dhe mu përkes shqecimet tona dhe vetë do t'a vizitoj Kosovën Lindore. Fitoren e partë të kësaj trijeze e vërdetoj Universiteti Europian i Tiranës, ku përmes pedagogës Teuta Njynaj ofërën 10 bursa për studentët të Kosovës Lindore që dëshirojnë të studiojnë në këtë universitet. Fatkeqësisht, deri tash, studentët tanë nuk e shfrytëzuan këtë rast. Kjo ofertë ende është e hapë. Viti 2014 është vit i aktivitetit të dendra të kryesisë së fondit, përveç atyre që më lartë u përmendëm në Preshevë, Bojanovci Medved, hapen zyret të fondit dhe emrohen koordinatorë, të cilët dhe të përcjelin punë rrëth ndërtimit të shtëpive. Fondi rezistrohet në organet kompetente në Serbi, por atje rezistrohet si shoqartë. Më 25 korrej 2014, natën e rejtur kadrit në shumë gjamit të Preshevës, kërkesën e krisis së fondit ligjërohet për aksionin ku pas përfundimit të namazit aktivistët bëjnë grumbullimin e të rola. Nga data 9-13 tetor, kryetari Gjeler Mehmeti, sekretari Adani Meri dhe arkatari Skender Ismaili vizitojnë Shqiptarë në New York, janë realizuar shumë takime
me përfaqësues të komunitetit shqiptar atje, vizitohet xhamia shqiptare në Peterson të New Jersey, shoqata panshqiptare, Vatra, Kisha Zoja e Shkodrës, dhe mbahen manifestime qendrore në kolegjet Monroe, në Bronx. Kryetari i jep intervist në zënë e Amerikës, po ashtu dhe botohet intervista edhe në bota sot. Më në 28-29 nëntor, 4 antarë të kryesijës, Gjelal Mehmet, Ramadan Uhiu, Ahmed Bektash dhe Skender Ismaili, do të jenë në namik të Belgjikës për njoftimin e bashkombazve tanë, atje me aktivitetet e fondit. Delegacioni u prit ngrohtësisht me qërast ata vetë propozuar formimin e një këshilli. Fatlumi Drizi dhe Menderim Abdullahu janë bashkombazit të cilën do të jenë bashkë kryesor të organizimet të fondit në Belgjikë. Më 5 djetor, me kërkes të fondit, Televizioni Shqiptar në Tiran realizon një program debat për Kosovën lindore, ku pjesmas janë deputetet në Parlamentin Shqiptar, kryetari i fondit, politikaj e publicizm nga Kosova lindore, si dhe student të Universitet Tiranës. Nërsa më 7 djetor, 2014, bëhet konferenca e parë e fondit me motën edhe unë jam fondit. Do theksuar edhe fakte se Parlamenti Shqiptar në përlerësuar angazhimet e fondit, ka emëruar Zotri Shqupri Imerin, personi i cili të të mbaj kontaktet mes fondit dhe kjeritave Shqiptar. Në tëtor 2015, delegacioni i fondit në përbërje Gjelal Mehmeti, Adan Imerit, Skender Ismaili dhe Skender Testanit, si dhe Durt Krasniqi e Arsim Aliu nga Deka në Austri, me një angazhim të madh të zonjës Adriana Sherifi në Linz të Austrisë, realizon një vizitë të erë të rëndësishme për fondin dhe Kosovën lindore në Parlamentin e Bashkisë Evropiane në Bruxelles. Delegacioni fillimisht merr pjesë në mbledhjen e Partisë Progresive SD në pikën e diskutimit ku bëhet fjalë për refugjatët. Takimi i dytë ishte të Tanja Fajon, një kryetare e të njëjtës parti, dhe përgjese për disa resore në Parlamentin Europian. Pas lëgjime të ndërsjeta, zonja Fajon premton se shqetsimet e delegacionit të fondit do t'i paraqes të organit përkatëse. Takimi i tre dhe njeri fundit përbo me eurodeputetin Jozef Vajlen Holzer, i ngarkuar me punë edhe për refugjat. Ky më 25 gusht 2015, përveç vendgrupimeve të refugjatëve në fshatin Miratos dhe Preshev, ka vizituar edhe zyren e fondit në Preshev dhe shtëpi të sapo ndërtuara, të cilat vetë kishin filluar të banoheshin, edhe pse ende të papërfunduara krejtësisht, me që ishte njohur me djenjen e ati nuk i duheshin shumë sqarime për ta bindur për djenjen e rënd të bashkombazëve tonë në vend linje. Edhe ky ka mbetë që me struktura djese të shqirtoj shqecimet dhe kërkesen e fondit për ndihmën. Përveç takimeve në Parlamentin Europian, dhe të delegacioni i takuar në bas të Bruxelles, e rëthimit, ku në klubin flamurë të bua një numëri konsideruar si që me sras formohet iniciativa me koordinatorin Menderim Abdullahu. Konferencën e dytë edhe unë jam fondi do të mbaj me 6 djetor 2015. Kjo do t'ja të i kaloj për masët e asajt të parës, si për kra pjesmarjes numerike të bashkombazve, ashtu edhe për prezencën e medijave elektronike të informimit. RTK-ja për mës gazetarit Mirajm Zeka dhe emisionit ti Parotla informoj që e gjatë për jedhen e konferencës. Sukseset dhe kërkesat e sajë. Fondi, falimderim Lejmë Zekër, për informim, objektiv dhe angazhimin pa farë kondër shpërblimi. Konferencen me pjesmarin e tyre, diskutime dhe porosim shumë konstruktive, underua të Uta Njume, pedagoge në Universitetin Europian të Tiranës, Muharrem Saliu, bashkombas nga Medvedja, e biznismen në Itali, Shpend Shara, e Proru Shtarak, Shetjet Librani publicist
dhe aktivist shumë vjeçar i çështjes kombëtare, duke mos anashkaluar asnjë diskutim të ditës, unë pa po e veçoj atë zotë Qamil Çeku, i cili me sjera shta, ju jeni gjaku i gjaku tim, e Preshevë është trungu i trungu tim. Të ndërruar bashkombas, pjesmash të këti kuvendi, kresia fronte nga kuvendi i fundit, dhe deri sot kam bajtër 19 mledhe, dhe përthoj gati 5 mledhe edhe të kresisë së ngusht. Si që u tha, më lartë, janë bërë vizita e takime të shumëta në Austri, ku u themelua një dek që punon me shumë për kushtime, me sukses të dukshme. Kemi vizituar Gjermaninë, Belgjikën, Turqinë, për të cilën sot nuk po tha asgjë, e shëgohet. Por të nderuar pjesëmas, puna kësaj kryesie që sot pret vlerësimin nga ju, nuk përmbledhet vetëm në vizita e numërimin e mbledhjeve të mbajtura nëpër qytete të ndryshme të Zvicrës. Rezultati i këtyre vizitave, dhe jo vetëm sot, janë 52 shtëpi të kontraktuara për ndërtimin e Kosovë lindore. Për e tyre, 38 janë të përfundura dhe janë të dorëzuar për shfrytëzim, ndërsa të tjera janë në faza të ndryshme të ndërtimit, e që presin të jetë ose shpejti të përfundohen e të dorëzohen përfituese. Shprehur në njësi monetore, ato të të bëjnë rreth 1.150.000 franka zvicrane, ose rreth 910.000 euro. Ky investim ka bërë që në këto 3 komuna të rritet shitja e materialit ndërtimor, duke filluar prej tullave, tjegullave, cementit, instalime elektrike, dyre dritare, materialet tjetër ndërtimore, çak pa tjetër kanë ndikuar edhe në rritjen e të hyrave në buxhetin e komunave, nga tatimi i tyre. Ka ndikuar që dikush edhe të pasohet përkohësisht. Por të ndërruar bashkombas, kryesia e fondit të një rëndësie të veçantë përveç rehatimit të 52 familjeve në objektet familjare, me rrëth 300 antarë e konsideron se këtë aksion ka të shmuar me forës të bashkuar për aksione konkrete e të mërfil, mund të arrihen rezultatet të mdha. Fitohet besimi se forësa që tronë të masa e jonë popullore, se kësaj masë në kërë të sektori nevojitën vetëm ideja dhe ulejtësi me përgjësi për obligimin që merë, se ajo pastaj vetë i realizon ato, se masa ka kuptuar se nuk është e haruar dhe e lënë pasdore në mëshirën dhe jo mëshirën e pushtet mbajtëse okupator të trojeve tona. Qindra bashkombas, me kontributet e tyre, në shumë mënyra këtë e kanë dëshmuar, që është në ata bashkombas mërgjimtar, apo bashkombas në vendlindje, pronar, apo udhëhec të biznisëve të ndryshme, në mesin e shumë, si të përmendim ty për e tyre, të cilën falen tokë për troje për vitën ose të ngritën shtëpi. Kështu, Musa Aliu nga fshati Miratoc, farë ditroje në Preshevë ku janë ndërtuar dy shtëpi, të cilat i kemi me pagëzuar me shtëpit binjake. Dhe një tjetër lajmë, Zed Aliu nga Medvedja, i cili po në Medvedjë fondit i fali 1 hektar tokë për troje, bashkombas tanë mërgjimtar në Zvicër, Austri, Gjermani, qoftë individualisht apo të organizuar në shoqata, duke ndi momentin për pjesë përruaj që në trojve tona shqiptare, fondit i dhuruar me mira e dhjetra mira franga zvicrane apo euro. Kjo mbështetje e bashkombas dhe tanë mërgjimtar apo në vendlindje në arrëtët vërteton bindjen tonë qish kur është themeluar fondit se jemi në rrugë të drejtë. Ne si fond nga ana jonë dhe të bëjmë gjithë shka që është e mundën edhe që dy shtetet tona, Shqipërinë dhe Kosovë, qeverit të tërë, më tepër të involvojë në të gjitha proceset, jo vetëm të politikës, por dhe të jetës ekonomike e sociale në Kosovën lindore. Këtë të të bëjmë nga bindja se problemet në Kosovën lindore, qëfar të qoshë në to, të natyres politike, apo ekonomike e sociale, a subjektet politike atje,
fondi humanitar as çfarë shoqate tjetër dehet ajo as të gjithë së bashkë nuk të zgjidhin pa pjesëmarrjen e edhe të Shqipërisë dhe Kosovës, për të cilat lutemi që të kemi të forta, se kemi përgjithmonë kohën, kur dhe si me çka do të veprojmë në ato, u le vetë atyre të vendosin. Sot e konë 34.2016 me kresia fondit humanitar. Ju falenderoj. Atëherë e qesim në votim raportin e punës të kryesisë mes dy kuvendeve, kuvendit të 7 dhe 8. Ju lutem kush është për këtë raport? Konstatojmë se me shumicën votash, pa asnjë vërejtje u aprovua raporti i punës së kryesisë mes dy kuvendeve. Kalojmë tash në pikën e ri 2 të renditës raporti financiar tetor 2013, 31 vjetor 2015. Për këtë sqarime, edhe me fotografi, edhe me fjalë, do t'japë sekretari i fondit, zotri Adnan Imeri. Kom pak më prezentu që edhe une e mikosirë si për ju të shofë atë që ka po prezentoj. Do të ne kemi vendosëm raportin e projektit ta prezentojmë. Do projektit tonë që kemi fillu, apo me të madhe kemi fillu me kërkundimën prej Galabramis e këte, do më thonë prej Galabramjes deri sot, deri në fund 2015. Një kusisht, po më duke të ulishu edhe përgjitja e ambasadës Shqipërisë që nuk kanë mujtën me marë pjesë, nga kanë kërku falje se ka qenë agenda aty në shumë e ngarkume edhe nuk mujtën me marë pjesë. Për këta të Kosovës, këta se kam pas të arsyshme, asë mëna shkrujtën që po mujmë, apo së po mujmë, po tjeshtë nuk kam arë. S'kam pas i deshë, s'pas i deshë. Jo, po... S'ka i deshë. Oke. Atëherë po filloj me prezentimin e raportit financiar. Unë ju mundu në këtë mënyrë që gjithë pak për gjithë e pasqyrum edhe tjeshtë. Të hyra që i kemi pas na prej Galabramis deri në fund deri dhe torë 2013, janë të hyra që kanë një nga antarësia, antarët e rregullt fondit që paguajnë rregullisht antarësi, nga aksioni që e kemi thirë na për ndërtimin e një qështëpive, sponsor që i kemi gjeta për nga u kalemru vullnetarisht, simpatizant ndryshëm që qështë dojnë, mendojnë se nga përbojnë një punë të mira dhe nga mështesin, dhe tjerë. Shumë e përgjësme që prej Galabramis deri në fund dhvetorit 2013 kanë hymë në gjirologarin e fondit. Këtu në Zvicër janë 153.683 frank. Normal se na kemi bo dhe pak punë aty ka pas argjime, dhe më thonë kemi argjime bankare, si shpeze na prehnu që i kemi na këtu që i thonë gjur Gjermane, këto argjime kanë qenën për ato 3 mujë, 1.603 frank. Kemi argjime që kemi parë për organizimin e Galabramis 2 orë drejt për drejt në RTK, edhe gjithaj organizim që është bo, aty ka pas kostën e vetë. Për vefaqen kemi, do të thotë këtu jënë argjimet përbashkëta lobimi, organizimi Galabramis, përgaditje, dzyrese, gjitha argjimet 2013-ën që ka kryesia fondit i ka bo janë 16.600 franga, 604 franga në 25 rapi. Do të shumë përgjeshme që janë tërhek prej qërëlogarisë tonë. 2013 janë pufoli gjithmonë pi Galabramis e derin fund vitit, se për ato qërë në ashtu për 13 në kemi dhoni e raport, po kjo raporti projekti. Do të 18.207 franga dalera kemi pas vitin 2013. Vazhdojmë me 2014, nëse s'ka dikush këtu tash për tash dhe shka me pyrë. Atër,
Atëherë, kur kemi parasysh se kemi pasur dalura diferenca, do të thonë gjithsej janë mbledhur 135.000 franga, edhe për këto krejt që i kemi harxhuar në ato tolla, normal se kemi dëshmi bankare, kemi vendimet e marra në mbledhjet e kryesisë. Në mbledhjet e kryesisë, njëra ndër to është një vendim i rëndësishëm me 25 gusht 2013-ës, se cilja mbledhje normal është e rëndësishme, po këto dy i këmë theksu se e marrë disa vendime që kanë bëjë drejt për drejt me menaxhimin e gjithë llogarisë që ka hinë në fond. Nuk do është me te kalu edhe një punë tjetër para kalambramjes. Fondi Humanitar në Preshev e ka prezentu projektin e vetë të shpëtojnë, të ndërtojnë, të parandalojnë. Do thote kemi ka qenë Ramazan, na me 31 korek 2013-ës kemi bo prezentimin e projektit tonë në Preshev, pikrish në Zhunic, me një lokal, kemi thirë krejt politikane, organizma e jetë Preshevës, diplomat huj, biznesmen, afares ndryshëm, edhe e normal e ka pas një kosto, edhe këtë kosto të një argjimeve i ka marë përsi për kryesia fondit, do të është një punë që nuk duhet me harru, duhet më theksu. Këtu në më rendor, Avdi Osmani ka marë pjesë me 200 euro, Adnani Mirë me 250, Skender Destani me 300 euro, Ahmed Bektashi 200 euro, Ramadan Uviju 200, Franga Salis Aliu 200, Franga Ismet Jashari 200, Franga dhe Gjelan Mehmeti me 700 euro. Pra, kryesia fondit e ka marë përsi për dhe i ka pagu gjithë argjimet për këtë dakë, po iftarë, që është bërë prezentimi i projektit tonë. Nëse nuk ka di shka, po urnoni nëse dhe ku shka, atër vazhdojmë me 2014. Të hyrët për 2014 janë jetët e bartura që i kemi pas, nuk kemi mujtë të mi argjullu ala 2013-ës, 136.000 franka, 136.785 nëse të unim asakt, pa marë parasysh se i keni përpare. Edhe këto të hyra, këtu kemi pasën nga antarësia, që kam paguit antarësien gjatë vitin 2014, kemi akcionin e thirur për ndërtimin e një qështë shtëpive, sponsor, simpatizant, dhe gjithat atje që në kam bështetën, kemi rast për shembol një njeri jon, taksist, ka vozitën të kune italianë dhe i ka tregu gjatë rrugës e ka shvizu, ka thonë qështu jemi përmundohen me bo për vendin tonë atje diçka, dhe i e ka pagujtën atë 500 franga një qekë. Do të një fjallë te për, nuk është te për kur, se nuk i ditë kush në bështetë, kush ndimanë. Do të këto jënë ata qijetë, që nuk si kemi ndujem në tjetër. Total në 2014 të tyra kemi 100.422 franke 53 rapi. Këto 53 rapi më sotoni jonë që kanë një tyra prej gjithandaj prej Evropës edhe e përboshën të rinjë në franka në ka darë kjo se në Zvicër normal nuk kemi me 9, 3 edhe gjarë, ato... Të dalurat për prej kësaj shume janë ndërtimi shtëpive, aktivitetet e antarëve të kryesisë dhe të kryetarë për lobimin dhe menaxhimin e projektit. E keni parasysh, keni dëgju kush ka përcjellë se na u ka dashtën shumë në vizë, gjithandaj. Na nuk kemi dashtë me lishu në dorë të atje, nuk e shpërdorë, po mundësisht, pa marë parasu se nga ka kushtu neve personalisht shumë kjo lëvizja andej këndej, vete kemi menaxhu, normal nga ka kushtu e shumë. Shumicën e atër në haqimeve i kemi barë vetë, por disa prej atërve duhet i ka marë për duhet i mërë fundi. Kemi shpenzime administrative në normal, si krejtë të shqapishohme të kushtojnë,
kohë ato është nuk shifën, na kemi regjistru, kemi bo kërkesën edhe kemi regjistru fundin në handëks regjistër. Edhe aty ka qenë një pjesë, të më thonë veç ajo logaria që u pagujtën, pa logaritë kur që ato kune të taksa të vogla, do asim po cifra kryesore për me regjistru një firma për një fond, ka kushtu 970 franka të kohë, që personalisht është marë, ashtu është nga u mene. Ato e gjithë. Shërbime bankare, përsëri, sponsor, takime dhe të sponsor këtu lapsus, nuk është dashë më kënë se sponsorve në nëmpia për të hola po marri për etëme. Web faqa, marketing, administrat, gjithë kjo është 234.000 frank e 245. Të më thonë, lëvizjet bankare gjatë vitit 2014. Në fund vitit 2014, me 31 dhjetor 2014, kemi pasur 2256 franka në konto, kemi përmbyllur vitin, edhe këto janë bartë normal në vitin e pasus, 2015. Para se me fillu me 2015, ndikush ndoshta atër vazhdojmë. Edhe në 2015, do më thëmë, kemi mjetët e bartëra prej vitit 2014. Kemi tyrat nga ndarësia, kemi nga akcioni thirur për ndërtimin e një shtëpive, sponsor, simpatizant edhe ata tjetë. Gjithsej, për 2015 kemi 47.016 franga që kanë hyje në kontën apo në gjerë logarinë e fundit. Shuma totale për 47.000 frangave. Me këto të holla kemi bon përsëri vazhdimin e akcionit, ndërtimin e shtëpive, aktivitetin e antarëve të kryesisë, kryetarë, lobim, menaxhim, projektit, kemi mundu burime tjera financiare me gjithë. Shpenzime administrative, regjistrimi i fondit, edhe kjo është diçka që është marë jashtë logaritë fondit, do të këto argjime une personalisht i ku marë. Shërbime bankare, sponsor, takime dhe ultime une. Do të gjithë sejtë 45.000 franga e 341 në u kanë dashë për me vazhdu punën në 2015. Edhe në funda kanë metë 1.675 frankë këto, në fund 2015. Do të të krejtë të shumëma që i ceka, dikund është një cifër që prej qërë logaristë fundit, kemi dikund 350.000 franga, aty me që e kërë shpërdaj të antarëve të kërësit dikën dhe keni që nume, unë mështë të hakë, mështë të humbi ko të e ly. Po, 350.160 franga kanë hynë konto për projektin tonë gjatë prej galambrames deri me 31 dhjetor 2015. 350.160 franga. Do tëtë me këto fola, me 350.000, pa janë është kalu qërë, se ka qërë se me 350.000 franga shtirë është mi po 52 shpia, që ne i kemi të kontraktume, 38 për i këtëne janë të kryera dhe të banushme, një për i këtëne është donacion që na vërduhet me shkume për e shiritin, ajo është komplete, kemi vendasionin nga bëjanonsë një afarës të sukses shumë. Është punë ditësht kur filon e dhe e mbaron, a veqerit kemi me prej aty, po është kontributi njerëzve tamë që kanë gajtë për këtë punë. Te të shpia janë bëllume, me kolë, dhe punë për cilë se aty këto nuk kemë koncentru në detaj, me të se i kemi në detajet. Kemi dy të kontraktuare, por ende vetëm se të filluara faza e parë. Në duhet gjithmonë më njësë për asë se kemi punë, veç një moment,
kemi punë me njerëz tani, atje ata dinë më punë shumë të mirë, po edhe të komplikumë sa dush, edhe për ata na kërbojmë një shtëpi për veti, e dimë se sa kemi probleme me mjeshtre, me ato jo vi, jo zvi, edhe këtu kanë qenë punë ndryshme që u është prolongu kjo fundimi të një shtëpijave. Kemi edhe tri shtëpi para përmbyllës punëve. Dunë Krasniqi, në kryetari jonë prom, në telefon më ta, njënën prej këtë metrive, mundemi me konfirmu si të kryme, apo ditën e sotit për mbyllët, ashtu diçka që shumë mërën vesh, do të thotë, aty në 38 dhe një ashtohet, kurse këtu poshtë në besin edhe dy para përfundimit, që në shpi para përfundimit. Do të thotë, ne kemi folë për 52 shpi që jenë kontraktuar edhe ato 52 shpi, s'paku ato 52 duhet kryer, gjithsesi, edhe mas edhe e vazhdojmë. Janë faza ndryshme ato ftejet aty që bisedova, faza ndryshme ndërtimit, dikun duhet ma pak, dikun ma shumë, po ato duhet më përfundojnë. Para se me fillu me ndërtimet tjera. Edhe kjo normal se nuk më varë veç prej neve, po sa kemi mbështetje. Atër ju falenderoj për besimin, kujdesin edhe durimin. Këtëne kemi edhe detaje, në vërtet nuk po shkuputna, kemi edhe disa detaje. Atëre, unë e kam përgatit edhe për manë detaje, pak se mos të qesim se shumë letë është me qenë cifra aty, edhe me thonë në kemi po të shka, po për ato na kemi edhe ato detaje që ka shembul. Shpija e parë këtu, që raportin e parë, na i kemi njës tani jetë që punojnë për neve, apo mundohen mi organizu këtë ato punë, mi menagju, edhe në bazë të informatave që i kemi prej njëzve, koordinatorve tona atje, edhe na, lëvizjeve tona, Gjelalin, këtë rast, Ameti, unë, edhe gjithë tjetë, Duli, Gjeldia, krej tjetë, për marë për mështi i përmendi me rendë, kemi këto informata dhe këto janë informata. Do të thotë, shembull rasti i familje Selamet Bekirit në Vianoc, kjo shtëpi neve nga ka kushtu si fond 11.616 franga, apo në atë kohë kër i kemi ndërru, kam bëhë dikund 14.400 franga. Neve si fond, po aty kanë marrë pjesë pishofni, kanë marrë pjesë donatorë. Këtu kemi donacion, 300, të më thonë ka bëhë punën, vlerë me vlerë këtë dhe, këtu kemi shumën që donatorët apo vendas në këtë rast e atje kanë kontribuar. Edhe kur e llogarit, do thot ai projektuesi i projektit ton, në këtë rast Biroja e Arkitekturës Butrinti në Bujanoc, ka dalën ajo cifër shakaqit, faktikisht neve nga ka kushtu se cilja shpi 17.000 euro. E, ne si fonda kemi marrë pjesë se cilë shpi me 17.000, ati është ajo lëvizja jonë që kemi nga e të me bi njerë, mëna u bashkanditën në këtë projektit tonë. Do thotë, për 52 shpi kemi njëjtën, njëjtë dhana, detajet, do thotë, jo veç 351.000 franga ka kushtu këto 52 shpija, po ka kushtu shumë atë e për, edhe dikun prej dika kanë hynë atë të tolla, në këtë rast kemi fondin me 351.000, kemi degën Austrijës, që duhet me theksue, edhe ata me punën e vetë, nuk po du raportin e aty në une këtu me janë paraqitë, sa ata njerëzve ku i kanë mjëllë parë që kanë paraqitë raportin e vetë, po para juve këtu po du me theksue se edhe ata dikun me tëllëte, e përgatita dikun me tëllëte 1500 franga, që kanë euro në këtë rast, që kanë hien kontër në gjerë logarijin e degës fondit humanitarë Lecë të Austrijës, apo në Austrijën përgjësi, është në merit e këtë në pësë të dëshpire. Pa janë shkallu donatorë që edhe po aqë, qofshin ata vendorë atje, po edhe donatorë këtu ka dalë njeri për njëherë prej, si prej Qile, ka thonë unë e bojë një shpi, apo sa kështë të një shpi, qëllet.
do të thot, 58 unë e filloj ashtu numër rendor, ndoshta ju lodhi me shkuve krejt deri 52 se ka bajagi. Kemi, po, vetëm se po asine, këtu për shembull, dashta me thekë, su kemi raste, kjo menaxhimi i këtë këti projektit e ka atë, është pak individuale, është diçka që nuk e kam bo qirë, me ato përkushtimin tonë këtë rast gjelani që e ka nisën me ato këtë bisedime që e kemi pasë, për shembull kemi këtu rastin e bashkisë lokale Breznica, një grup punus në Breznicë, kemi Rajinc, kemi Corotic, kemi Miratos, kemi si grupe punuse që na u kam bashkangjitur me bashkisë lokale, projekti tonë, kemi bo marveshën me ta, për shembull në Breznicë kemi dikur 27.000 dishka franga, ju bo 3 shpikë. Kemi mërësi lokale, se përmenda Bilacin, kemi Somolicën, dikush ka marrë me dy, për shembull, këta Bilaci, ta që kemi mujtër mu marrë vesh, pazarën, kërësim pazarë kemi shku, me 20.000 franga i kemi bu të shpia, në vërdet 3 ju bu atje, po marrë vesh aku për të shpia, për një dhe një donacion. Kemi mërësi lokale në Somolicë, kemi mërësi lokale edhe disa afaresta, po një grupë që ju ka bashkan gjitëdeve, prej Corotice me 20.000 franga i kemi bo 4.000. Rajnëci kemi bo 3.000 me 23.800 franga. Euro. Do thot, kretu kun, qësh kemi mujt na mu marrë vesh me ata. Në vend se një shpi neve, se cilja shpi mu na kushtu 17.500 euro, qësh është projekti, na jemi mundu pjesën tonë fondit për me rritë numërin e shpijës, shpijë e mate, pra dhe sa më shpijë me përbyllë projekti tonë. Dhe në sot, ja këmi dalë 22 shpijë, kontraktume. Për kretë këto, kemi logaritë lëvizjet bankare, do thotë ato cifra që javë përmenda, do thotë prej 30-tit, shtatorë, 2013-ës, kemi startu projektin me 450 franga. 450 franga i kemi pasë në konto dhe kemi thonë fibojmë një qenë shpijë. Me 30 nëndorë. E, jo nëndorë, shtatorë. Do të të kemi majtë galambramin, kemi dalë para kejtë botës, kemi thonë fibojmë një qenë shpijë. A i kemi pasë 450 franga në konto. Që shkam të kjo nëndorë? Këtu është dashtë gudzim, pikës pari, dashtë vetë besim vetë vetëm, edhe thujnë shumë vetë besim vetë vetëm vetë budalë, ka? Por në atë aspekt se logaritje vetëm, po kemi ditë se shakurvojmë. Dhe për ata me 450 franga, kemi mledhë dikun ka 800.000 euro, në përgjësi për me mujtë mi po 52.000 euro. Nga ma voli kemi mirënjohet që njerës për kontributët e veta do të marrin mirënjohet, për atër nuk po hi qëtash në të tempo. Kemi këto lëvizje bankare, këtu ka shumë, dhe më thonë, se cilja hyre në logaria të, është këtu qofta edhe ajo, aj që ka dhonë dy pulla postare, që bojnë një frange 70 vlerë, po ka thonë që ka qëkom, që ka qëpijam. Dhe një letre qoni me këto me kozë bejtë. Dhe më thonë, prej atyne, prej ati plakit lamenti që ka përmend Tërnovci, që i ka dhonë 5.000 dinar që ka pas njeri ati kërë ju kanë gjithë, edhe deri të ata që ka dhonë komplet një shpi apo edhe në këshëmë. Dhe më thonë, është merite atë 4.000 lëvizjeve të poshten altë, se prej vetit s'ka dhonë. Këto jënë dhana që dashtë në mi prezentu këtu prej juve, këto jënë shkrume, këto jënë dokumentume, nëse dikush detalisht donë, mund mu drejtu kryesis fondit, mund personalisht teri sa të kryet kjo, po pasandej kryesis fondit që merë obligime për me vazhdu. Po, se këso, nëse 351.000 franga, 160.000 kam në përgjësi në kontën e fondit këtu në Zricër, të dhe
1450 euro degën e Austrisë, edhe gjitha kontributet, donacionet, qofshin ato e atje në vendin tonë, qofshin këndej. 1465 cent. Po, fondi këtu në Zvicër, nuk janë vesh këto cifra këtu shasin, po ka edhe shumë njerë që zbrastinat aty për aty është dashtëm, se është fëtirësht me njerëz e atje, ne i dim se që shë egzistojnë ato afaresta, po ato biznese i atje, po ato njerë që i kam përnu për neve, edhe aty për aty na shumë shpesh, jo një herë, jo dy herë, jo vetë herë, shumë shpesh u dashtë me shtitur në gjepë dhe me thonë në dishka se kër e ki pa gjendjen. Nuk ke mujtë me pritën me ardhën këtu me majtë mbledhje, apo me kërkundime, asene po aty për aty janë shlyu obligime. Edhe aty është një shumë e konsiderushme që antarët e kryesisë kanë dhonën për fondin, i kanë plëcu ato zbrastina. Këtu i kom cifrat po filloj me Dulin këtë rast, Dul Krasniqin, që ka dhonë dikund për fondin, me i ngullu apo me i shlyu obligimet e fondit ndaj kontraktuesve, dikun me 33.500 euro, do më thonë ai tolla vetit, qepit, jo fondit, i ka dhonë për fondin. Kemi Qelalin, ish kryetarin, që s'ka kursyje, po thuj kur gjo, jo veç tollat, po kur gjo, po edhe tollat nuk është diçka që nuk duhet më theksu, se është një shumë shumë e madhe, dikun 38.000 franga jonë, pa i asine ato shaka thonë këto lejë për fondin. 38.000 franga obligime shaka kry për fondin. Kemi Gjerdijen, Ardi Osmani, me familjen e vetë, që sa herë jemi kohën gusht, nëse kryesi e fondit, dhe krejt kemi qenë, po këto është puna se se cini ka marrë pjesë atë sa ka pas mundësi. Une nuk përdu bashkrejt me renda, mo nuk mund më anashkallu pjesë marrëja e familjes Ardi Osmanit, me gjemë të ti, me biznes të ti, ku shkon shumë marrë shumë bedhë vërmi franga. Do thotë, duhet mu veqru. Edhe une, ndështë të sëshmi për vetë vetën me thonë, po dikund për fondin, krejtë ato lëvizje, këmë bo ato pagesa online, që ka udarë përket, këta mësafirë e këto lëvizje që a ju bo në përket, po thonë botën, i këmë pagu për gjero garisteme, online pagesa, fatkesi të rësot, nuk kemi pas, ati me thonë, ase ka bolë dhe pindajmë që këto shaj kemi dhona për fondin. Ato janë të më thonë haqime që janë pezull, pendente që jetë thonë, apo pezull, që i kemi dhona për fundin, nëse ndoj herë, lidhen, shpresoj, nash përblejet, a i mundi, apo... Po këto e në haqime që i kemi bona si antarë kërësis fondit, se dikush ndështë ka, ka mendu se na kemi mare, tu knaqëm, po, në veç kemi dhona. Oshtë Ameti, oshtë Skenderi, oshtë qëtëri Skenderi, shumë Skenderi kemi në kryesi. Do më thëmë, ka shumë, oshtë Ramadani, ka shumë u theksu, mësti, se ndoshtë të dikonde arrojë të në jetatri, po krejt ka marë pjesë, edhe ata shasë që në këtu, Enver Ismaili, Ismet Jashari. Do më thëmë, sa imi ku në kushtë, jemi mbledhë në si kryesi, edhe e këmi shli që dalim faqëvarë para kontraktusve, i kemi mbledhë tollat edhe kemi kryer obligimin edhe për ata jemi kënë besueshëm edhe kemi shumë me vazhdu projektin tonë. Aty e pot në raport shpeshe përmend qatë sponsor. Kemi sponsor gjemte a gjerdijës se cilin aktivitet që e kemi pas, kanë marë pjesi sponsor, kemi një biro të arkitekturës apo një arkitektonin nga mërë që agron Fazliu, zimë, Agron Fazliu, po. Agron Fazliu,
kemi mësi gëzimin e përmenda edhe gëzimin këtu me partnerët e vetë që po merë pjesë si sponsor edhe u deklaru se për 2016 do të jetë sponsori kryesor i fondit për evenimentet që i organizojnë apo do të organizojnë. Ka dhe tjerë ndërto që s'pun bjenë shtashmentu, ndërto nuk nëzojnë për të madhe. Do më thonë, në prej krejtë të ne funksionojnë, kemi funksionojnë dhe të funksionojnë. E që tash përdo këtë, edhe rendi më i falenderu për vëmendje, ndërto se këmë të pru, nëse ka të shka, orë në mëri. Për këto, këto, më i më ju përgjithë. Zotri Meri, kërësia e punës të falenderon për këtë raport të detajnë. Tash është pika 3 në rend të ditës, prap e ka fjallën Adnan Imeri, se është qashja fjallën për ndryshimin statutare. Ky Adnan Imeri, sekretari i fondit aktualisht, e ka u heqë punën për regjistrimin e fondit në organet shtetërore të zvitës. Edhe këtu është bërë një punë madhe, ka pas ndihmën e disa bashkombasve, që i kanë ndihmuar rreth përpilimit, rreth harmonizimit, rreth harmonizimit të normave, leleve, statutit me normat ligjore të shtetit Zvicrës. Me ligjet e Zvicrës. Nësi një gratja me ti Adnan të kutëm o refjera. Na gjatë kësaj periudës të aktivitetet tona jemi mundur përmenda të kemi registru fondin anës registre, jemi të registru edhe ndërko e kemi pa të arsyshme se për punën që përbërna qëllimi jonë krej ka mundësi këtu me kërkuna mu liru prej tatimit këtu prej shtrejerit zicër edhe unë e ku marë atë besimin e kryesis, për më marë me këtë punë, edhe gjatë konsultave që kemi pas me njerë stanë që ka kry shkolla, në këtë rast kemi një gjanë tonë që është ka biron avokat këtu, edhe në këshilët e ti, në dimen e ti, edhe shumë tjerve, që unë e po spetoj njerës kër e di se kush ka me bu më i vakro, me thonë he që këtë ti mund në akry, ata në konë gatshëm në kam të mund, në kam pështenë këta pa mërë parasysë se u një punë, u një luftë, atash me këtë këmë një vetë ju marë me shkresa me ta, por në fond që shë kemi pa krejtë, ja kemi darë, na e me të jeru në prej. Shto jeri, për më thonë, kush jep për fondin, lirisht në ata mund me shkuve me deklaru se kjo është shpende, për më thonë, këmë edhonë për bëmirësi. Se jemi pranën më të. Kretë kjo, ato këshillat juridike që i përmenda, ku jëmë konsultu me i Borim Imeri, në të rast avokat, edhe kësa i ka parapri këto takimet e tona me kretë ato dryshmet me personalitetet lartë me Gjelanën që i me pasën në presa një Berishë se shkatë mune deri në Bruxelles, New York, që shkrave ka i këmi bua ato takime, në kam uzu, e përgatita unë aty është ajo shprejka e ambasadorit që stranjeri parë, na që kemi pas kontakt në prezentimin e projekte tonë në Preshejva, që në ka thonë, si më sheftas më ka dash me armës atër këto, se për emri ju që thirëni, unë nuk dund me më pjesë. Ka qenë këtë që Kosova në dhe, Ost Kosova, Qyrtush, Qyrdoni. Edhe në ka sugjeru, saher kemi pasë, është një diplomat që shumë shpesh kemi pasë kontakt, apo Gjelani në këtë rast ka pasë kontakt, edhe se të në herë në ka sugjeru, keni kujtjes nëse doni, mësë me pasë problem, duni mi punu në këtë rritën. Duni këtë rast edhe me Gjelani, kam pasë me nga gratë takime me edhe ambasador që jetë Austri, Gjermanijëse, Shqipërisë, asënë edhe është dëshka se dhullu po e vërtetonë, vetëm se këtë që da në gjithar kupa, në kanë sugjeru nëse doni seriosisht për këtë, dhe ta kemi parasysh, në kemi vepru, kemi mbjerë pare këtu shumë letrosh, mund mi thonë vetës qështush,
Po, atje u dash me veprim. Edhe na kemi dalë si Kosovë në vraqe. Për shka të takime me ato diplomatë, Dulin të Trafë dhe Gjelani në Gjograt. Pse u dash me dikush mu, dikun më mbështetë, në rras se ajo që veri dërnë blokuse, kur është mas mirë, mas omni, dinga ta më të aprishë. Kjo u konë pak siguria jo, ajo puna diplomatike, nuk se dikush në mbështetë, se jetu po mirë dhe ajo ndërprejnë, se me të një bus të limon. Tu i marrë kejtë për asë shkëtuar, edhe kërkesa për lirimin nga të timi, kemi në përfundim, këtë hapë të të bërë tashë. Edhe nësë kryesi, kemi marrë vendim fondin humanitar të arnën apo presodit nëse e përgohëm nga ju, presodit më thirën fondin humanitar për preshjev Bernoc Medveç, me selin në këtë rast këtu në Solifon, do të qështu, qështu duhet mu thirë edhe mu registru nëse e përgohët nga ju. Do të në statute, kjo është ndrimimit, selia, edhe përpunimja, poriponimi i përgjithshëm i statuteve ku aty gjithë një duhet tjerë pikshilave, gjurisve apo avokatit tonë, ku kemi ardhë ndeshme ligjen e Zicës. Na pi dëshirës madhe për me po aktivitetet dhe për me bo mirë, i kemi dhohë vetës pak shumë edhe ka patriotizmi, edhe e kemi harru se ti pu mlerë dima për mi bo mirë një populatës, a ka në deshë pu bjerë me këta, ashtu e kam po. Po do, të në zitër me mlerë të hola, po do me vepru i aqe me një shtetë që pesëllëmën. Do më thonë një kohën ato, edhe aty u dashtë në pak na me mi shtu apo mi ndryshu ato pasuset, ku këthuhet se në vend në ndimojmë populatën i aqe, për mirë që jenë në populatës, të i largu asaj anës politike, që në dëtërimisht është politikë kjo nëse ku mundo është i populatës i aqe, se ata nuk pëjbojnë, ata shatu së pëjbojnë, ku duhet në atë. Edhe kjo është një farë lojë politike, po në drejt për drejt kemi të bëjmë me mirëqenjën e populatës dveve dhe të vraqe. Por mos me hyjë une njokën në kreta të mene në Sëmlejoni, ju kisha propozu me pëlqimin e kryesis të aprovoni statutin ashtu qësh u përpilu për shtatë, për të mirën e fondit, apo për të mirën e qëllim, misionit të që e në hamë e vetës. Unë kam nevojë në disa cilinë me dhonë, në këtë qashqe shumë hodhë e gjatë e kemi trajtu, që ka të bajnë me emrin Kosovë lindore, të betë apo të hiqen. Ne kemi pas kontakte me qeveritarë edhe ishë politikajt aktiv edhe jo aktiv të Shqipërisë, po ashtu edhe të Kosovës. Shkaku kryesor që ata janë rezervu deri tash për ndihmat që në përdanon njeve, është pikrisht emri Kosovë lindore i të në tri komuneve. Sepse ata, gjdo hap që kemi bërë në tash, gjdo pun që kemi bërë në Kosovë lindore, prej ndihmave të parëve kërë kemi dhanë për UQK-në, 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 Maqedonisë e Kretë, ndihmat e studentëve që kemi dhënë, familjarët që kemi marrë edhe tim të dëshmorëve, familjarët e luftarëve, këtë ato i kanë përqyje, edhe i kanë shumë i kanë përqyje, mirë po ata janë rezervu dhe të aftë mu për këtë emrin Kosovë Lindore që e ka pasë fondi. Për të arsye, në e kemi vendosë, kryesia ka vendosë, që emrin Kosovë Lindore aktualisht për nevojat e jashtëve të hiqet, ndërsa për nevojët interni këtu, mes muet, ty dhe antarëve tjerë të fondit, ne ta trajtojmë në asisori. I thamë në si thamë Kosovë Lindore, a i prapës Kosovë Lindore, po, nëse ne mundemi me thivë fonde, mundemi me thivë mjetët për i strukturave të ndryshme, për shtetëve ndryshme, për shëgjatëve ndryshme, që kanë karakter humanitarë në tërë rruzën doksorë, kishtë me tjerë ma mirë kështu me vepru, si që është vepru, si që elaboroj zëmimi. Që që unë jëmë e i pari, a i që
në shtetë edhe e kam caktu emri në fundit Kosovën dorë për shqeverën me të vetë, po edhe dhe tjem i pari e që dhe da votoj sot këtë ndërin të ndryshime të statutit për sot. Atëre e herë në votim aprovimet e ndryshimeve të statutit. Kush është për të ndryshime? 2, 3, 4, 5, 6, 10, 4, 10, Falinder, kush është kundër ndryshimeve? Nuk ka. Kush abstenon? Nuk ka. As kundër, as të përmbajtur. Konstatoj që ndryshimet statutare u aprovuan me shumicë absolute të votave. Kalojmë në pikën e 4 të rendit të ditës. Në rend është ndarja e miljonjeve. Kryesia e fondit duke marrë parasysh kontributin e veçant të shoqatave dhe individve që i kanë dhënë aksionit të ndërtojnë, të shpëtojnë, të parandalojnë ndërtimit të shtëpive në Kosovën e Dore, ka marrë vendim që kësaj radhe me miljonje të nderohen këto shoqata. Shoqata humanitare Salih Çekaj me sili në Mencike. A është të përfërsusi nuk është. Shoqata Agimi me sili në Avansh. A është përfërsusi po jo. Shoqata Abdheu me sili në Badragac. Pra në kemi të pranëshëm në kjo shoqatë. Prej individve, Bekim Mehmeti, Renat, nuk është prezent. Zener Selimi, Latur dhe Pejti. Pej, e më fatë falender, nuk është. A njëtë person? A mundu shme marja të rëzumit? E ka adresin, mundu me mjatë rëpua dhe me post. Idajete Murtezi Jusufi. Nuk është prezent. Lezrit Isuf dhe Rëmzi Salimu, vintetur. Prapë në kështu. Idajete Murtezi Jusufi. Arben Fejzullahu Dilsdor. A është Arbeni këtu? Nuk është. Lulzim Haliti, Münchenstein. Nuk është. Driton Selmani, Grenhen. Orhan Fetahi Ryti, aftër Hani këto. Po, këto është. Të lutëm, Orhan, e këmi parapa Ismet Jashari me tërsu, mirë po Ismet e Zhenër Koshtë, urdhëna zotëri Skender me mishë i atërzon mirë njohjen Orhan Fetahi. Faton Qelimi me Cikon. A është Fatoni këtu? Fatoni për momentin shkojt me njën kështë e pas punë, po në me marë valoni të të zënë sëtrimi. Ja, ja. Kur në pra... Ja, ja të zënë sëtrim Morina. Bërë falë për dhërë dhe për shëndetë. Bashkim Veliu, Cyrik, a është bashkimi këtu? Po është e këtu bashkimi. Urna bashkim, e këtë zonë Gzim Halili. Jo, është në rend, Burim Imeri si advokat që ka kontribu shumë në pregatitjen e statutit, harmonizimin e norma e regullet e statutit me normat ligjore të akët e dërzion. Nejat Salihu dërzon Haxhi Abdi Osmani. Ha
Halil Suleimani, dorëzor Dul Krasniqi. Për respektin, punën, nderin që keni bërë për sot, që na keni përcjellë, punimet e kuvendit, kryesia ju nderon me një njohje. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit, unë ju dëshiroj punë të mbar, palodhshme dhe suksese në tarë. Gjithashtu edhe ne, RTV Syri Blu, i dëshirojmë suksese. Shumë faleminderit, pra. Me diasporë. Shumë faleminderit. Të nderuar kuvendar, sot kemi edhe një mirënjohje tjetër. Një mirënjohje pak sa më të veçantë. E kemi për një person që prej momenteve të para të angazhimit të ti në Fondin Humanitar të Kosovë Gjendore, pas një fije hezitimi, angazhoj tërë qilinën e ti. Për fondin a i nuk kurseu as mundin, as kohën, as familjen, as mjetet materialet të veta. Sekretari fundit në tri mandate, a i soldi ide të reja në realizimin e qëllimeve programore të fondit. Angazhimi i tij në realizimin e qëllimeve humanitare të fondit nuk mbeti pa u vërejt edhe jashtë kufive të shtetit ku këto qëllime realizohen. Kështu Federata Universale e Paqes, atë e shpalli ambasadori i Paqes. Potenciali i tij organizativ tashmë i ka të ikaluar ato të fondit humanitar. Ka shetu tje, a i do të angazhohet për miqenjen e bashkombas e tanë në vendlindje, për çka ne i dëshirojmë suksese edhe më të mëdha, për duke mos harruar as fondin humanitar, çka ne i nga të plotësisht të bine. Të nderuar, kjo mirënjohje i dedikohet Xhelal Mehmetit. Dhe të përzoj Adnan Ilej. Xhelali e ka nisë një rrugë me fondin dhe përdo në formë qëtër të mirë, jemi të këllë gjithë një të mirë të saj populatë atje, dhe në formë qëtër përdo me vazhdu përsëri për misionin që ndërlidhët me punën tonë, aktivitetin tonë. Në moment caktum u tërhoqë, për shka që tregullorës që e kemi në këtu prej fondit, po aji unë besoj, unë e ti se gjithë fond do të qëtë sa që gjallë do të qëtë me fondit, po nuk duhet më konën antarë kryesit për më konë fondit, po mund edhe ndryshe më konën. Xhelalin, unë e ti se gjithë fond kemi me pasë, në kështes shumë të fort, nëse arrin qëllimin që e ka caktu vetës, është i mirë se ardhën, jo për ato, po shumë edhe për neve si fond. Këtë rast, kemi mëndu nësë i fond një mirënjohje speciale që përcindet me një certifikat mirënjohjes që shumë informova unë në këtë botën po praktiko ke kjo loj e mirënjohjes me një certifikat. Xhelal Mehmeti shpreja jote gjithë shka përvedje tim, mirënjohje për punën e madhe të pakërzyën e të mirë të trojëve të unë e të. Nëse me marë fjallën, sot ka vendosë dhe arhivën teme të dërzoj të fundë humanitarë, për punë të ashe 7 vitë të të si aktivisë në fundë humanitarë. Këtu kemi dokumente prej kohës para luftës, gjatë luftës, deri sa nërësonin e fundit. Të dokumente, i këna një pjesë dokumente lërëve nga ish kretari i këshimit për bazën të fundit humanitar në të kohë ishte agronfizimin. Dhe kjo pjesë atjetër do të gjitha dokumentet ku janë në ka dëshmi originale. Do të tashë të tje kjo arhiv jetë kërësis fundit ku edhe i një të njoftumë se është të botu një liber rrëtë gjithë aktivitetë 20 vjeçtare të fundit humanitar,
ku do të aprovot, do të promovot në 20 vjetorin e themelimit të fondit humanitar. Andaj unë, edhe nëherë, më falenderoj gjithëve për mirënjohjen, ashtu pak e mundëse mundëse. Falenderoj të gjithë atyre që më ndihmuan me punën gjatë periudhës që isha shkëtësi kryetari i fondit. Kuptohet këta sukseset të mëdha që sot i cekëm këtu, sidomos raportin e punës, ku falenderoj Antonin si sekretar me vajzë dhe vetë ku shumë mirë keni përgatitur një raport shumë profesional. Për gjithë të punë nuk bërë me një individ, bërë me një shoqëri gjerë. Ne fund humanitare kena pas një bashkëpunim shumë të madh, kena respektuar njëri tjetrin. Brenda kryesisë nuk ka pas as kryetar, as aktor, as sekretar, për të gjithë kena qenë një, gjithë kena marrë vendime të përbashkëta, duke ndëgjuar njëri tjetrin, duke kritikuar njëri tjetrin, duke sugjeruar njëri tjetrin, kështu e kena ngritur edhe cilësinë e punës, po vetëm pse ndoje mund të bëjmë aksione nga shtuaja. Për momentin më interesant, ku neve në atë është ndihma ma e madhe, në basë ose nga në ndonjë, ku ishtë një ndonjë shumë historike, Fondit Humanitar i Bashkën Tjetër Austrike, me iniciativën e Tull Krasnicit dhe Halit Ramadanit, ku e patë edhe vetë se ka ndonjë një kontribut shumë madhe. Po më në plërësoj atë kontributin halon matë madhe, jashtë atë vetë mjetë kërë që të ndonjë, sepse në përmjetë këtyne, kena mund me dominuën edhe në disa institucionet ndërkombëtare, ku me të vërtetë nuk ka qenë lehtë, sidomos me vicepresident, me në Bruxelles, Parlamenti i Bruxellit, bashkarisht, këta kënë qenë iniciatorë të asojve, po bashkarisht kena realizua dhe kena prezentu qërshin e Kosovës në dore preshërë për nësë dhe të veqë. Këto sukses janë të marja. Gjatë periudhës ku unë kam hinë si shumë mirë në të kohë, pa e mendu se do të vije edhe kjo ditë. Po një bashkëngjita filozofisë, fondit humanitar, statutit fondit humanitar, me bashkë të melu së cilë të këshën të melu fondit humanitar dhe cilë të parendroj shumë, për këtë punë të madhe shtaj këtë shtaj këtë mund. Para se më ardhë të mundohat një loj raporti këtë mund, u mundohat disa data historike një përmblerë, po një vequpi tjereve, besoni se së mund ka. Se gjithë shka shëtë ishë me po, kishtë e historike. Cëllën të mishë, cëllën të heqë. Qëto datë, fondë humanitar që ka krijuar, ka qenë historinë vete. Pavarësisht kush që është vlerësuar. Vlerësohet punën e sotit. 2016, një në organizatë, jo qeveritare, me vetë vullnetin e tyre, me realizu një akcion, aqë gjigant, një që shtëpire nuk është këtë. Ne këna arritur në 50% projektit. Dhe unë jam shumë i vindur se kjo kërësi që të zgjidhë sotë, do të vazhdoj punën e vetë, jo vetëm me këtë akcion, për të bojë me sigurie me akcionin tjera, ku të tjenë shumë sukseshme. Ta kujtoj një datë gjatë kohës periudës luftës e shkollës, ka qenë mars 2001, me vendim të kryesisë fondit humanitar, shkum në shtabin e përgjeshëm të shkollës në të kohë ishte në kënqëri, une, agron Fejzulli, që sërë është këtu, me sot Bekiri, i cilësot nuk është shkru, shkru në shtabë dhe intervzuën një shumë konsiderushme për ndimë i shkriftetarëve. Të thënë si fondë humanitarë, këra qenë gjithë përfëshërës, aty ku ka pas në vojë vendi jonë. Mandej vazhdoj ndima edhe në për zonët, si në për luftën e Ilirit, dhe të thënë Macedonia, gjithë ku në këta marë kontributën në format ndryshme. Qëtën që e përnë të ceke, pas luftës, Rëshëra në të vërtet, Rëshëra Bujrosa në të vejle, ka qenë mundjes kuadrave. Fondë humanitar, vetëm në 2002 i financej për një herë, 17 me nga 100 fronda në mund në fondë bursave, dhe këtë akcion e vazhdu dhe në realizimin e 100 studentve që i financej. Që a pëthem se, ajë kontributi atashu në fondit humanitar, sot Rëshëra është që e pohajrë Bujrosa në të vejle. Sepse në atë ku, studentët tonë kryshë fakultetin në Prishtinë, ku ishtë kohë e unë mikut. Sot, diplomat e tine e njohët, sepse janë në bujtë të mikut, dhe pikrish ata studentët cëtë diplomun, sot janë të rrën kontributin, në kërshetë në rrënës me dhejtë, ku kam derin, në shumë basa dhe takohën me ato dhe bashkëpunoj
me ato studentë. Ajo tjetër shkash me cekën ishin trazirët e mas luftës, kur mes në zonë kufitore mes përshërës e përnocës, jam bërë dy vasje tragike. Gjelloshi nga Rovica, i cilë ishte shku me panon në vetën kumano, e vetën gjendarmeria 14 veçarin në mes kofime, e vetën e tim akushin. Fondo Humanitar, si institucion i vetëm diaspor, bëjtë reagime shumë shpejtë, dhe nëjtë rastin, pa dhe dritë në ndime. E njëta ka ndodhen edhe në vjetor 2008, kur i banën arrestim më të ishë ushtarëve të qëpo, është Fondo Humanitar, ka qenë, aja e para që ka reagu, ja vetëm e dërimin e rastin, po edhe financiarisht. E kjo e fundit aksionin, ndërtimit 100 shtëpive, ka shumë një temë një histori veti që duhet diskutuar shumë për këta, po shumë që të rasën e kemi ndegjuar në vetë. Filosofia e fundit humanitar pikrisht që ishte kjo prej themelimit fundit, ku e thashe dhe maherët, që e bashkën gjitha kësën filosofie, tu e kuptu realitetin dhe tu mësu se si duhet atëleo. Atëleo duhet vetëm e punë. Mund të marmë dhe të shkrujnë poezia e poezia, tregime e tregime, rëmona e rëmona. Po, e fundit është vepra. Fondi Humanitar ka vepru konkretisht. Andaj dhe kjo punë duhet të vazhdojë deri në fund. Pavarësisht, njerëz të binë shkojnë, Fondi Humanitar është ky që është. Njerëz të gjekën bëti shka, sot banë një ndryshim për të mirë Fondi Humanitar. Nesër dhëtë vinë generatët e ashme, do shtë pra të të bëjmë të rëshime, për gjithës e për të mirë në fundit humanitarë. A ka dhe vojmë e ndrojmë? E ndrojmë. Ndrojmë lëgën e ndrojmë. Për qëllimin o së ndrojmë, të ndimojmë për shemën nga nësë me dvegjën, a dhe mëne me ndojë se kjo ka me shku deri në fund, ka me pas njërës të sot edhe më të sot, ka me pas njërës të meqën edhe më të meqën, ka me pas njërës të punëtor edhe më punëtor. Me fundit humanitarë, për shemën nga nësë me dvegjën, ka përfitu më shumë se qdo në institucion tjetër. Gjatë kësaj periudës, 18 veçare, si do mos këto vetë vitët e fundit, kena pasën bi 300 vojtë takime në dërkëmtarë, ku mund që garantuj se në bi 500 dokumente për përshemën dhe anosën e vetën një shpërndarë për institucionën botore, duke filluën Stambol, në Bruxelles e Delhi në New York. U elaboru për përshemën dhe anosën e vetën në formën ma të mirë të mundshme, në formën ma intelektuale, në formën ma të meqme, se këna përnu me dokumente. Për qdo dokument shko u shpëndojt? U shpëndojt me miratimin e përësins. E këna analizu shumë mirë, qka përbojnë dhe ku për tritoni. Edhe këtë e këna bo në formën ma të mirë që këna dit me më bërë. Thash, se ka me ardë, të meqme dhe pak meqme, të dishme dhe pak dishme. Ne këna dit një këtu me përë, ta shumënoni, zilëni përësinëre, zgjeni njërës të tri, njërës të aftë, këndorë, dhe të vazhdojnë të bojnë të ishtë ta mami, se ne që të manë, mos të alonë, në këtë nëshë këna po, apo mos të uzbet aktiviteti, por këndë razinë të rritër. Kjo është filozofia që atëvejnë të më punë, me vejnë. Ky që një politikë ka qenë hapën ma i pështirë njëtën të njëtën e që përmonë një vendimë. Po vëndashë në dorë për lidhme me filozofin e fondit humanitar, me filozofin të ndimojnë atëvejnë tonë. Si të ndimojnë të rysha atëvejnë tonë, kër ne ndërtojnë një që shtëpia, kër politikën të tonë, në keshë përdojnë. Definitivisht në keshë përdojnë. Këta e kina pa dhe vetë, ku kam nevojnë të shonë gjitha në zemë, o në dhutarë se të kryqë në timë në politikë. Në kam në keshë përdojnë në format në ndryshme, në forma më të këqia mëqme. Se të të mirë e zekë, ndoshta, asatim Beogradu nuk i kishë kujtuën me në shkatru në këtë formës, për këta që në ka shkatru. Ne këna parë pjesë në kone luftës, kër këna shkua që këna parë njerës, këna ndimu së të tërë në shkurtës, këna parë gjitha të mundëra, 38 familje, vjetë për vjetë, këna mirë bajtën 10 vitë e ratës, për mjërë të shmurë një valit luftës. Për qështë sëmundër të politikan, për të 5-6 vjetë me naftiruën. Por kundrazit, sot Kërsheva është ndjenjë shumë më të keqë se para 60 vitëve që ka qenë.
para 60 viteve kema pas gjukat, para me ndodhe, 2016 nuk kema. Para 30 viteve kema pas maternitet, sot s'kema. Maternitetin, cilë një të vohë ma për, veç pjana sa e nuk, ashtu funksionu. Aj maternitet nuk ka kushte. Ati janë vetëm disa persona që marrin rrugë, po nuk jashtë zgjidhje problemit tonë. Problemi me tesën shkollore, e tjera me rëndë, që këtë këta politikanë në kanë punë këtë gjendje. Andaj, u dashtë, me dëmës, e rëfutja e diasporës në direkt politikë, së manë punë fundit, diaspora historikisht ka të shmu, se ne mund të ndryshoj gjendje me tjera. Në prashevi ka në të shmu se zgjendjet e para, mas regjimit Miloševiqi ka qenë ndihma e diasporës që kanë dominuar dhe ka arritur një parti për vetëm demokratik në të kohë. Ma ne i mbrojnës pas luftës o që punën pës, ishmi ne, diaspora me fundë me mito që kena investu edhe pushtetë e rëmë duhet të shqiptarëve. Andaj edhe sot, këto shqipë forësit, të cilët janë bëhe keqe e jurën, duhet pikrish prej diasporës të intervenuar edhe ka bëjmë në ndryshim. Ndryshim është të atër. Për të vetë, ndryshimi për të vëtë mundë. Unë janë veç një një cusja sanë, përse ndryshimi të dapojmë me tjetë ato njërës të cilë kjarë atje, me intelektual të me tjetë të rritë të cilë kanë këri fakultete, edhe po presi në morë nusë në vizë, apo në hikë që shpjetë të mendit. A dhe, kjerë të ytje, nëse ne të të ndryshme një që shpija, apo një një shpija, a është kjo, atë e konatve e mjërë, pikri shumë që nuk është. Dhe unë është përbu perspektivë për ta punë. Ta në qenë kuara, periullat të cilë, vend jonë, ato që këtëtarë nuk kanë pasë asë asfalt, asë shpija, asë kërgjohë, po kanë jetuat, i kanë rezistuat, i kanë dashët dhe unë e vetë. Këta politikanë janë të titë me në punë deri në të pikë, që ne edhe vendin tonë mësë me dashët, gjyqysh me ikë pjekje. Ska të erë punë, vetë me ikë pjekje. Andej, nuk është kjo filozofia në mërgjimtarë të tonë cilë të nërë generata e parë në Zvicër, dhe cilë të nërë për vetë një mision, me ndërtu ka një shtëpi, me këthy perspektivë, mi bërë tjetëra, edhe misioni të tjyre u përmbushë, ma shumë se ato që ka mundu. Ne këna ndërtu shpipër, ne këna prej pasuri, ne këna prej panese, prej, po më këthy, së po mund të në mësi, se me ka lukë perspektive në ta. Andej, edhe perspektive me këthy për tukë me intervenu prej tjetë sporës. Edhe unë jam shumë i bindur se këtë këna më realizu. Kjo është qështë e kohës. Ato mundu në ndu barrikata para vetë. Po, kene me kanë marrë ato barrikata. Kena dit me kanë një barrikata këtë sërë më spate e këtë gjësë në në zvetë. Gjësë si se kena mi kanë një gjitha dhe kemi me arritë ati ku i minisë. Unë kërësis ashtë me të i dërojë punë të marë, suksese, dhe kur shdo që të futur fundur humanitar, i garantojë në deshë një ameshtu i garantoj se nuk ka me këtë pozicion, vetëm se ka me fituar. Nëse unë, si fmi, një në këtë fond, sot putar në këtë form, atër tiri të sigur që unë s'kam bukë përgjo vetëm kam fitu. Edhe aji personë sot që ka të fyqët fondë përgjo, ka me fitu shumë, për këtë botë dhe për botë në ashtu, se sot të ambimojsh një skandor, ashtu shumë shumë amore. I farmdoj të gjithë ata që bashkënu me mu, i farmdoj të gjithë ata që mbesuat mu, i falendoj të gjithë ata që në dam një kontribut në besim të individarëve, të kush në besim të fondit, edhe betëm që mund të në karim atë i kujmenis. Falendoj në shumë. Ishë kërëtarës për gjenërëmete, duke i dëshëruar shëndet familjes ti, ati edhe suksese në rëmëtimin e më të tjeshtë. Po kalojmë të pika e 5 e rendit të ditës, zgjedhja e kryesis. Kryesia e fondit ka marrë qëndrim që disa prej antarët të kryesis së tanishme të vazhdojnë aktivitetin edhe në kryesin e arshme. Kjo për hirë të mos ndërprerje së kontinuitetit të aksioneve të fillumara. Për këtë arsye, nga Medvedja, kryesia është e vendimit që aktivitetin duhet të vazhdoj në matë tje Dul Krasniqi, i cili njëkosisht është edhe kryetar i DEG-s. Nga bujanosi do tjenë Ahmet Bektashi dhe Ramadan Nuhiu. Përse nga Preshjeva,
unë, Skënder Ismaili dhe Abdi Osmani. Por, edhe Adnan Imeli, Skënder Memishi e Skënder Destani janë të angazhuar në projekte që në asnjë mënyrë nuk bën të i ndërpritet kontinuiteti i punëve të filluara. Cilat janë ato aktivitete, është e tepërt me thonë, po ju e patë Adnani çfarë raporti ka po atje. Skënder Memishi është shumë aktiv me shoqata edhe institucione fetare dhe jo fetare në vendin ku banon edhe punon. Skënder Destani gjithashtu në formimin dhe aktivizimin e këshillave të reja kantonale të fondit, kështu që puna e tyre është masë e nevojshme, prezenca e tyre do të jetë masë e nevojshme për me vazhduar punën edhe në kryesinë e ardhshme. Ndaj, këtu i kemi 7 antarë që do të vazhdojnë punën, dërsa duhet të zgjedhim sot edhe 6 të tjerë. Dhe kryesia përbohet prej 13 antarëve. Por mos me humbë kohë, kisha propozuar që më njëherë të dalim me propozime konkrete për antarë të rritë të kryesisë. Më mbetet me lexue listën prej 13 antarëve të kryesisë së zgjedhur. Duli Dur Krasniqi, ky si antar i kryesisë shkon automatikisht i kryesisë Degës në Austri, shkon automatikisht në kryesi. Antarët e kryesisë re janë Ahmed Bektashi, Ramadan Nuhiu, Skënder Ismaili, Abdi Osmani, Imer Adnan Imeli, Skënder Memishi, Skënder Destani, Besnik Avdiu, Sutri Morina, Zim Halili, Riza Fejzulli, Azem Hajdari dhe Bekim Bektashi. A janë 13? Po. I urojmë sukses kësaj kryesie. E tash vjen pika më e rëndësishme e këti kuvendi të 8 zgjedhor zgjedhja e kryetarit të kryesis të fondit humanitar të Kosovës vendore për Shqipërinë me Veç me sedi në cori kontë Sirijë. Kryesia e fondit ka pregatit kandidatin kandidatin për të propozuar për antarit kryetarit kryesis. Këtë propozim dhe arsvetim dhe ajatë të zotri Adnan Imeli. Po është shumë normale krejtë qoqata qera që funkcionohet të nëzitër se një kryesi e përgatit një kuvend. Dhe këtu njerë që jënë dëshmu edhe jënë gachëm për me marë përgjësi duhet më ja besu. Na si kryesi kemi dalë me një propozim edhe me aprovimin në të rast kandidatit tonë me zotin Ahmed Bektashi si kandidat shumë i dëshmum edhe për momentën maj përshtachëm që ne si kryesi e fondit kemi për propozim juve këtu si kuvendarë. Prandaj, ne si kryesi ju të rrasim që ta mirëpresim propozimin tonë edhe ta votonim. Falënderoj, zotri Imeli. Lord Kryesia ka dalë me propozimin e vetë që Ahmed Bektashi të jetë kandidat për kryetari i këti fondit. Lusë masën të pranishmi nëse ka ndë një kundër kandidat me propozu për kryetar të kryesisë. Ju lutëm për ndonjë një gjohë se ka. Po, unë kemë një kandidat, Haji Avdi Osmani, është kundër kandidat. A lejohet që Skënder Destani me propozu Haji Avdi Osmani për kandidat për kryetar të fondit? Lejohet. Avdi Osmani. Po, vajtë apërë nëzë. Zotri Avdi, apërë nëzë me qenë kandidatë me jo? Me qenë se të dytë për pranojmë, atëre pranojmë kandidaturën, e qësë më tim kandidatin e parë, Zotri Ahmed Bektashi. Ju lutem
ata që janë për amendmentin me të ngrej dorën por media kuadrit nuk zëtë prerajt. A ka nevoj me qitë të votim edhe kandidaturën, kandidatin e dytë, Adi Osmanin, përveç 30 që janë... A ka dikush kundër propozimit të Ahmetit për kryetarës fondit? Nuk ka. A ka të përmbajtër? Jo. Shka? Shka? Të morëve, cilë? I përmbajtër apo? I përmbajtër apo? I përmbajtër. Kundër? Unë kriti ku pas kolegë së mujtë pasionin, për mujë është... E herë në votim edhe kandidatin e dytë, Abdi Osmanin, po mësivec shumica ka votu për Abdi Traktashin, atër e besoj që vetëm ai që ka propozu mund të votu edhe ky Ahmetin. Kush është për Abdi Osmanin? Kush për Abdi Osmanin kryetari fondit? Dy vota. Konstatoj që me 30 vota për asnjë kundër dhe një të përmbajtur, Ahmet Bektashi zgjidhet kryetar i fondit në mandatin 2-vjeçar. Ju lutem, zotri Bektashi, 2-3 fjallë. Atëre, ju falemderoj për besimin që më dhatë edhe e pranë këtë post me përgjësi. Si që kam bërë një mundu të aboj punën dhe rritash, po besoj që edhe kështu dhe të vazhdoj. Për mësë mirë loma të e përse referat ishte pak gjatë, planët e fondit, për planët e fondit, synimi e moshte të apërmbymën këtë projekt sa ma shpetë bashkëtari që është e mundur. Se pa mbymë këtë projekt, sot të vazhdojnë e tjeshtë. Për pykën, për temën e pykë është synimi është i këtë në këtë fond të afro generata treja, se ati vetë e shokë me armëri e fondit, se lajnë e gjerat pak mosh, kështu që me kalimin e kohës e të pjekën mirë generatë të reja, edhe të vazhdoj se fondi humanitar ka egzistu për afrësër që të dekada, po edhe dhe të egzistoj edhe në tashme. Fondi humanitar projektet e vetë në darmen dhe të projektojnë në vartë të gjatë. Atër unë ma shumë së cilodhe ma tepër, edhe ishë kretari i fori, ato fjallit dhe gjithet. Mështë të përsritin, unë ju përshëndes, ju falemderoj edhe e pritin të bashkëpunimin konkret, real, sa më përbashkë. Falemderoj. Falemderoj, i gjerëmori kretar. Përfunduam edhe me pikën e 6 rendit të ditës, zgjedhjen e kryetarit. Tash kalojmë me pikën e 7 të rendit ditës, zgjedhjen e këshillit mbikëqyrës. Ju lutem, ky këshill ka për detyrë kontrollimin e mjeteve, hyrjen dhe daljen e mjeteve financiare nga kontoja e fondit humanitar, si ato që hyjnë përmes bankës, po ashtu edhe ato që ipen donacione në dorës apo në mënyrat të ndryshme, në format të ndryshme, kontribuojnë për nëgjëtimin objekteve në Kosovërën, por edhe për ndihma tjera. Kush ka propozime për zgjedhjen e këshillit mbikëqyrës? Urnohë, zotri në mishin. E kremi merin. E kremi merin. Këshillit mbikëqyrës. Oshë edhe ma mirë pak ma në moshë edhe ma që dinë shë amë e këshirë. Mi përsi. E kremë? Dakor? Banë. Tu besoj se nuk ka nevoj përsa qërisht me përbo votime. Besoj që e kremë i meri. Sa për dhune? Tre. Një urzgjot e kremi meri urzgjot. Dhe qëfer biljadin. Nga falemderu nga aktive. Ko? Nga avdija është. Nga avdija është mërë. Avdija në mundës avdija është. Nga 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 avdija është.
antarë të kryesisë, që zgjidhen antarë të kryesisë, ata nuk kanë të drejta me u zgjedhë në këshillin mbikëqyrës. Se ky këshill ka obligime mjetet financiare hyrjen edhe daljen e mjetet financiare me kontrolluar. E në qovë se antarë i kryesisë zgjidhë këtë këshillat, atëherë a i mund të mjamojt ka anën... Ki më kërë i panëshë? Po, ty du të tjeni i panëshë. Këtë vecion të ranishme, ose që i ka dalit një kontribut e ka nënë të vijen, e meriton, për shumë, më është aktive, na duhet, në kështu që dhe të orë ka përdu për neve, e një vend e meriton më gollë në këta. Bande në sëri. Si ide? Për herë parë një aktivisën fondën të orë, bande në sëri në jetë. E meriton, të shëndit duhet, në një këtë propozime në përshimë. Nora, a përnojnë në propozime? Po, po. Më në shumë. Nora i Meri... A që Nora ja? I Meri po, e Meri. Unë e gjohë si i Meri po. Por momentë në shumë. Vec i Meri, se kanë një zimë. E kompletuam e zgjodhëm edhe këshimin në bikëqyrës. Në përbërje, e krem i Meri kryetar, Arsim Ramizi antar dhe Nora i Meri antar dhe e këshimin në bikëqyrës. Tash po kalojmë në pyetjen pikën e fundit të rendit ditës, pyetje pikën e tetë, pyetje dhe propozime. Ju lutem nëse dikush ka një pyetje dhe një propozim dhe një këshill, dhe një sërë direm për rrjedhën e kuvendit të sotëm në një këshill për tarmën, në një qka të qofë, qka që intereson lidi me fundin e që nuk e kemi thanë të rritashtë të tonë. 6-7 pikat e më pashme, kishe me qenë e mirësarë. Ju lutë e mordovi. Nëse nuk ka, me këte pra e i përmbyllin punimet e kuvendit të 8 zgjedhor të Fondit Humanitar të Kosovës Zhvendore për Shemë Rezmet Vejnë në Zvicër, duke ju falendruar për pjesëmarrje dhe suksese kryesisë së re. Miru pafshim në takime të tjera. Shikuestër edhe televizion e Qyri Blu, përshëndetje këtu nga Tolikoni i Qyrihut, ku para pak qasëv përfundoj edhe kuvendi zgjedhor i Fondit Humanitar të Kosovës Lindore dhe u zgjodh kryetari i ri. Këtu pra me e kom Zotrijun i cili do të nga prezentohet dhe të nga thojë disa fjale rreth kuvendit cili tash pak më parë sa përfundoj. Unë jam Ahmet Bektashi, dhe rishtash kam qenë në kryetari Fondit Humanitar, aktivist i fondit, shtash jom piku vendit sotëm, pik ti momente jom kryetari fondit. Humanitartë Kosovës Lindore, Preshevë, Medvedë, Vujanovës. Pa rrjedhja ku vendit ka qeni rrjedhje për mendim temi naturale. Ndo është ta muj pak masa pak ka qeni e zbehët, mund të thëmë, po këta njërë që kanë qenë, këta kanë qenë natural edhe realisht kështu që dojnë fondin, jo këta po dhe tjertë. Po unë edhe asë që një me komë, se aty është bashkë thejlë bijem, aty është ku mund fle shpirtin ndërtim, se ndërtimin e du, kështu shpirtin ishte du, ndërtimin për falimderit për juve, urime, falimderit për juve. Shikus se të ndërruar të radhe televizionit Qyri Blu, këtu pranë me e kom një aktivist i jashtë zakonisht të madhë, ishë kryetarin e Fondit Humanitar të Kosovës Lindore, Zotrin Gjelal Mehmeti. Qëka nga thoni për Preshevë? Ju një kohë gjendini atje veproni dhe punoni? Po në Preshevë kena një gjendje shumë trondë, kena një gjendje shumë të maset fështirë, dhe ne kjo që dhe arsye që unë personalisht kam infut me një subjekt politik, partijin për veprim demokratik, tash jena në kodë zjedheve, me 24 prillin zjedhet ku të të përcaktuat qeverisja jashme në komunë, dhe gjendja aktuale nuk është duke bërë, kërë kemë parasysh se kemë institucione të mangut, perspektivë nuk ka të mjaftushme, edhe pse nuk e kena një situatë të cilën e kena pasën gjatë periudove të razirave të luftë të skritë, edhe pse e situatë nuk gjindet, po prapë nuk jemi në situatë të lakmushme, ku unë e mendoj se kena mundësi me ndikuen për me bani ndryshim. Unë do të thotë, qështë dhe njëra vetë, kam hinë, jam kryetari, nën kryetari Degës PVD-së në Preshevë, dhe për momentin jam kandidati vetëm për kryetarët komunës në kuadrët partijës për veprim demokratik, ku ne shpresojmë se me 24 prill kenja me fitu zjedër dhe kemi me
menaxhu komunën ashtu çështë meriton dhe besoj se në Preshev ka me qenë një armë me krit ndryshe, një armë me perspektivë për gjeneratat e reja. Është për të çuditur se është një kthes pa e gjemo dhe shumë rininja në të këthyrë, jam të e përkrajton. Une si personalitet nuk jam i rinë në Preshev, e dini se unë 17 vite radhas me fondin humanitar i kena dalë në ndimat në vendin ku atë matë fshira në format ndryshme dhe tashti e ka një besim taj mase dhe po shifët dhe unë e i tham prej tashit se atë besim të tine nuk të talo më shgënjim, do të bashkarisht do t'i bojmë ndryshimet, do t'i fitojmë zjedit dhe do t'dim me në manaxhu komunën tonë ashtu qysh e meriton. Dhe kjo është arsyeja pse unë jam kysh në politik, unë e kum pa një situatë kritë ndryshë në Preshev, në Preshev gjendjen cilën jemi, nuk mund të ndryshujmë vetëm me fonde, nuk mund të ndryshujmë me organizime vetjake apo shëqërore, pa pas ndryshime politike. Kam rri diri në atë mas, sa që urgjëntisht duhet në ndryshoj e tërë administratën Preshev, pa alën bëja nësë ashe një ta situatë, që që këta mund të bojmë bashkaresht. Po kjo duhet bëjmë me zhvillimin ekonomisë, me perspektivë, këthimin perspektivës, trinisë atje ku do të hapën vendet punës dhe do të kënë një armëri në Preshev. Dhe kjo ka me ndodhë definitivisht dhe unë qishë prej tashit i thamëri me fitoren PVD-s dhe në ndryshimin e administratës re. Ne ju përcelim këtu nga Zvicra dhe jemi të bindën dhe keni përkrahin e plot. Më mërë mendje se pas disa mujve do të akomin Preshev, do të marrë prapë një intervjisë mirë, po pak më ndryshe si kryetari komunës. Unë ju falimderoj që tash, ju si TV Syri Blu e vetëm televizor në diaspor, keni dhonë kontributin e ju në gjitha mundësi që i keni pasën dhe ju mirë presë në komunën, në kuvendin arë, në komunë do të thotë në mandatin arëshmë që do të akaj monë. Ju lutëm prezentohuni. Unë jam Nora Imeri. Si për në dhimi vetën? Shumë e knaqme. Jeni e knaqme me këtë zgjedhje që më mërë minje që është hera e parë e cila vërtet një kontribut dhe të bënit madhë. Po, shumë e knaqme. Atëherë unë ju urojë suksese dhe gjithat mirat pra. Faleminderit. Faleminderit. Ja, pra me e kam edhe Adnan Imeri, një cili do të nga flasë disa fjallë rëthë kuvendit, i cili tani pak para disa minutëve që përfundoj. Zëtë Imeri, ju lutëm në thuni si kaloj rjedha. Po, më bësu që kalu mirë, pesë marë ka mujtë me qenën edhe ma masovike, kemi shpresu se na vinë ma te për njerës, të mendu rëndësine punës që është bë dhe volumit punëve, kemi prit ma tepër, po ne imit knaqëm me rjedhen dhe ka kalu në fakt ashtu si që kemi mendue. Faktikisht, po, shkoj ashtu që që kemi mendue ne, që që jemi përgadit e ne, u shumë normali, këtë e këmë cek edhe herën e fundit në emision të jo. Punë kanë shku mirë ashtu që që kemi pritën, falimderit juve si televizion për përcjellën e kuvendit tonë. Shumë falimderit. Falimderit edhe juve për përcjellën e kuvendit. Falimderit shumë. Tree.